Shkon, po çfarë i keni ofruar Maxhorancës? Ai u thotë, tashmë e kemi edhe me ndryshime kushtetuese. Këtu nuk është pazar, këtu nuk është pazar. Këtu nuk është pazar për të ofruar dhe për të marrë. Tek ndërgjegjja e Maxhorancës. Ju çfarë keni sugjeruar? Cili është presioni që do të bëni? Po duhet bëni. S'ka punë presioni këtu. Këtu ka punë drejtësie dhe këtu ka punë demokracie dhe këtu ka punë vote të lirë dhe ka mohim të së drejtës të qytetarëve që të votojnë atje ku duan, duke përjashtuar partitë të bashkohen në një koalicion parazgjedhor. Dhe e kemi thënë shpesh herë dhe e themi, kanë qenë koalicionet parazgjedhore. Dhe nuk janë gjithmonë kodi zgjedhor është bërë në mënyrë të përbashkët, është bërë me një komision bipartizan, është bërë me marrëveshje. Ndërsa ky kod zgjedhor që ne kemi sot është i një anshëm, është bërë vetëm nga Maxhoranca me truket e saj, me hilet e saj dhe është hequr gjëja kryesore. Për këtë arsye mund të ushtroni më shumë presion, qoftë edhe për këtë arsye kemi ushtruar goxha presion, për këtë arsye u kemi bërë thirrje ndërkombëtare. Kësaj radhje ne nuk ja kemi dalë për arsye se kjo Maxhorancë, po e them dhe një herë tjetër, që të jetë në veshët e qytetarëve, nuk kemi një Maxhorancë demokratike. Kemi një autokrat në krye të qeverisë dhe jemi në një regjim. Në 5 qershor të 2020-s është vendosur regjimi edhe de jure, jo më vetëm de facto. Ndryrja në kushtetut në mënyrë të njëanshme do të thotë që ke prishur gjithë ekuilibrat, ke ndryshuar kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Dhe ky ndryshim kushtetutës favorizon Partinë Socialiste për të qëndruar në pushtet. Dhe ne e themi këtë, shumë hapur e themi, vazhdon lufta jonë, por ne nuk mund të tërhiqemi nga këto kërkesat e tjera, për të paktën të hapen 2/3 e listës, aq sa ata tolerojnë dhe aq sa ata pranojnë. Ne duam 100%, po ata se pranojnë dhe mund ta lënë edhe fare, Nga ana e Partisë Demokratike për të hapur 100%. Është shumë e sinqertë, madje. Ja, sinqeriteti provohet në këtë mënyrë, ja ju lutem. Sinqeriteti provohet në këtë mënyrë. Po urdhë. Nëse do të them kokën pas, për shembull, zoti Bardhi, nën kryetari i Partisë Demokratike, nuk i është nënshtruar një proces i vote. A do dilte zoti Bardhi, le të themi, me vota minimale dhe kjo do të cënonte strukturën e Partisë Demokratike? E pare punës, kjo është një punë brenda Partisë Demokratike dhe nuk ka lidhje me... Pra, ju po thoni e zgjidhni strukturat, patjetër që po. Po nëse ai kandidon për deputet dhe nuk merr votat e duhura. Nuk i mori, s'ka asgjë të keq, pse mund të jetë edhe nënkryetar, nëse nuk merr votën edhe përqimin e qytetarëve. Po patjetër mund të jetë edhe nënkryetar, mund të vazhdojë nënkryetar dhe pa marr votën që të dalë deputet. Ka plot raste të tilla që nuk mund të marrin votën. Pastaj struktura mblidhen, bëjnë zgjedhjet e reja dhe në bazë të votës brenda Partisë Demokratike, por unë më lejo të shtoj diçka tjetër, pavarësisht se ne kemi listë 2/3 të listës të hapur dhe 1/3 e mbyllur, Partia Demokratike në vetveten e saj, brenda strukturave, e ka për zgjedhjen me primare, dhe kështu që quhet listë për ne e kemi deputetët që do të thash për te strukturave të partisë që do të votohen. Do të votohen. Nëse kandidohet për deputet edhe nuk merr vota. Po pse more shembull Gazbardhin, pse more shembull mua? Po sepse nuk i është nënshtruar i procesi votimi, është nënkryetar me delegim. E mirë, në kushtet e... Kurse ju jeni votuar. Në kushtet e veçanta që ishte Partia Demokratike, ne kemi thënë, me dispozita... Si precedent. Me lejo ta them, me dispozita tranzitore, që ne kemi bërë ndryshimet në statut, të përkohshme. Edhe kjo është shumë e domosdoshme që ne ta përmendim. Pra ato dispozita tranzitore që ne ndryshuam në statut për kushtet që ndodhej Partia Demokratike, këtë bashkimin në diversitet, u krijuan ato kushte që të kishte një bashkim edhe tek struktura, duke njohur gjithë procesin zgjedhor të Partisë Demokratike. Mos themi të rasti, vetëm thjesht e mora si shembull. Doja të pyes zoti Baçi edhe për komisionin Teams. Përfundoi ditën e djeshme, dy raporte, ashtu siç edhe pritej në fakt, ju keni qenë antar i këtij komisioni, busqeshni, nuk e di pse. Ja arriti qëllimi, kjo është pyetja që mund ta bëj kushdo që na ndjek. Unë kam qenë absolutisht ka arritur asin qëllim, ka qenë një fasad, një teatr absurd, qesharak madje, për mendimin tim. Kjo ka qenë arsyeja që unë kam marrë pjesë në 4 mbledhjet e para të komisionit hetimor për Timsin dhe jam larguar nga komisioni hetimor dhe s'kam marrë më pjesë fare në komisionin hetimor për arsye se dija rezultatin përfundimtar. Koha më dha të drejtë se gjykata kushtetuese ndërhyri për atë ligj të komisioneve hetimore parlamentar dhe ndryshoi shumë rregulla që nëse do të kishte ndryshuar më shpejt, që nuk vlenin për këtë komision, po të kishte ndryshuar më shpejt, do ishin shumë më ndryshe, jo ashtu siç duhet të ishin. Opinioni do të dinte më shumë. Patjetër. Duke qenë se seancat e fundit do të ishin të hapura. Jo vetëm kaq, atëherë më dëgjoni një gjë. Un kam kontestuar fuqishëm
e dija mirë do dilin me dy raporte. Nuk e quaj fare të drejt të dalin me dy raporte, për arsye se në krye të herës, kur janë votuar planet e punës, të lutem mos ma ndërpre, kur janë votuar planet e punës të partisë socialiste edhe të opozitës të partisë demokratike, partia socialiste i mori të gjitha votat dhe miratoi planin e punës vetë, ndërsa partisë demokratike nuk i dhanë të gjitha votat. Pra e rrëzoi me majorancë partia socialiste, partinë demokratike, dhe komisioni vazhdonte gjasme nën komandën e kryetarit të komisionit që ishte i partisë demokratike, por në fakt ishte i detyruar të nështrohet tërkohon votës majorancës, se majoranca kishte votën shumicë aty dhe gjithmonë. Atëherë çfarë hetimi ishte bërë? Dhe po ju sjell vetëm një fakt. Në qoftë se komisioni hetimor, parlamentar, sistemin TIMS, duhet të ishte i plot, ai duhet të thëriste në komision për të betuar dhe për të përgjigjur pyetjeve të anëtarëve të komisionit, kryeministri dhe ministri i brendshëm i kohës. Të dy këta u përjashtuan nga Partia Socialiste dhe nuk u pranuan që të thirreshin. Dhe komisioni vazhdoi punën. Që në këtë drejtim, që në këtë pikë, për mua ky komision nuk ka asnjë lloj vlere. Në kuptimin e mirë të fjalës, në kuptimin e mirë të fjalës. Pastaj bëri një farë pune, ja të lutem, bëri një farë pune, po një farë pune u bë, se në fakt dolën zbuluar shumë fakte, që Partia Socialiste i mbulonte shumë emërime që janë bërë në kundërshtim me ligjin, shumë ndërhyrje që janë bërë në sistemin TIMS, që janë bërë në kundërshtim me ligjin. Pra, kishte një amalgam dhe kishte një rrëmujtë të tërë që këtu nuk ekziston shteti.